Skema financimit të bujqësisë për mesgranteve dhëna nga Agjencia e Zhvillimit Bujqësor dhe Rural ka rezultuar një dështim. Në projekt buxhetin vitit 2019 të hartuar nga Ministria e Financave, nënvizohet fakti se ka pasur një nivel jashtëzakonisht të ulët faktik në 8 mujorin e 2018-s, ku është realizuar vetëm 5% e planit, konkretisht nga 2.6 milion lek të akordura për këtë qëllim, janë shpërdar vetëm 164 milion lek. Po ashtu, performancë negative ka pasur edhe viti 2017, justifikuar me argumentin se ka reflektuar periudhën tranzicionale qeverisë teknike dhe pikërisht për rikuperim u akordoi një buxhet në rritje gjatë 2018-s. Për 2019-ën dhe dy vitet në vim, në projekt buxhet parashikohet që mbështetja financiare për fermeret të jetë rreth 1.8 miliard lek në vit. Nëse shohim ecurinë e skemës së subvencioneve ndër vite, duke përjashtuar vitin aktual që ende nuk është mbyllur, rezulton se viti më i dobët ka qenë 2017-a, ku janë shpërdar 210 milion lek, i ndjekur nga viti 2013 me 847 milion lek, ndërsa viti që ka pasur performancën më pozitive ka qenë 2015-a, ku për fermeret kanë shkuar rreth 1.5 miliard lek.